katru gusht të atë një. Isha duke u këthyrë nga shteti në shtëpi me babën dhote. Kër një shok më afru ka dale, e po më thëtë. Halil tha shko në shpi, e ndëgjoj lajmet, se zdo 10 minuta po e përmenim emrin e vllahut tan. Pas i dëgjum lajmet, baba shkoj të vllahut i vetë, ndë me dhanë të azë, pas pak minuta shu këthynë, që të dy. Më drejtu baba po më thëtë, jo Halil tha se kam ditë tha, që të koke ka si fortë. Po syshe kanë vratha musën. Balë për balë, a mas shpini. Jo, i thash o babë, musën thash, nuk i ka vra, po musa i ka vra e ta. Jo, tha, trimi babës. Tha që me pas, nga të, ja kisha la kam të e kisha për ujë. Pas, pa kohë e ardhën edhe vlazën e tjerë. E në u drejtu. Qërë në djemë, tha, s'ka pjo, thanë. Tha tash jemi hasmu siltas me 20 milion, në atë kohë i ka për Jugoslavije i ka pas 22 milion. Tha nuk është mirë tash e tutje natër me dalë vetë. Pa dhe nëse ju nëzë puna të ke funit, nuk bën me dekla pa në zonje për funi. Mu më kujtuhen do momente kër isha shumë më i vogël, që mirë kërë në për shoqata shqiptare, për mi fu shqiptarët, mi thirë shqiptarët, me dalë në për demonstrata që u bëjshin para ambasadës Serbis dhe para komunitetit evropian në Shuman, që gjithë shqiptarët ka i shqipë ka mujë kemi mbledh i thirë kërë për mu bo demonstrata ma e vërtet, ma shumë popull. Më mi e kam mi kazukejt botë se qysho puna atje të një në Kosovë për me ndryshu kjo punë që për më bo më Kosova të manë qysh o dofë më bo si që botash. Mendoj që na i ka dhuru gjanat kryesore që duhet prindit ja dhurën fëmijot. Mendoj që edukata që na e dha baba, si dhe nana, po sidomos shembulla që na e dha baba. Ka qenë edhe është edhe do jetë pasuria më e madhe që e kam unë, që e kam për ta jetu jetën time, sepse na ka mësu çka është respekti, e kur e respekton njeriun, dihet që edhe tjerë të respektojnë. Na e ka mësu dashurin djet, dashurin e kombit, atë njëve në ditën e sotit edhe fëmive ton, edhe fëmit të ton ashtë o edukojmë, edhe është shumë rëndësishme njët, sidomos kur je sikurone si shumë fëmi tjerë të lindu në përëndim, që ta kesh një dashurit madhe për vendin tënë, sepse du të kishe edhe identitet këtu në vendin ku jeton, e atë identitet një vena edhe baba, atë identitet një se ja japë më fëmive ton, ata e din kush janë. E krejt këtë punë e ka bu baba im, shembulla e ti. Gjena shumë krenare, sepse ka shku, po ashtë shumë koshë ndronë me shku si që ka shku ajë. Dhe me thanë që vdekja e ti e ka një sens, një kuptim, nuk është një vdekja që thjesht, vdekj një riu edhe kur gjo nuk la, kur gjo nuk boni. Vdekj për që ati idealin e ti, i orientoj shumë njerëz në që ati idealin e ti, la diqka shumë të madhe. Babën e kemi pas jo vetëm babë për dhe shok. Dhe me thanë që e kena pas një mardhanje të gjithë fëmit, jo vetëm më në dihet, kuptohet. E kemi pas një mardhanje të them ma te për shoqnore se sa familjare. Kemi qenë shumë të lirë me babin. Gjdo sen e kemi nda bashkë, kemi mujtë me dialogu, ka qenë njëri shumë, me shumë tolerim, me shumë mirë kuptim.
mesazhi im i sinqert është që shumë kush thot në ditë sodit bacu kry. Unë mendoj që hala nuk u kry. Nuk u kry. Mendoj që su kry, mendoj që duhet rinja ta vazhdon cakun tjetër, u arrit një cak i vogël, pavarësia Kosovës. Duhet të bashkohet Shqipëria e madhe. E kjo e bën brezi tjetër. Nuk u kry puna. Nuk duhet të gëzohen vetëm me kaq. Se nuk u kry. Babi im, në janar 2004, ishte acar edhe akull. Telefoni nuk cingron. Prita kote kote, babi im sa imrohet dot. Një dit, babi, kur të rritëm, me studime do të ngritëm. Dosjen tënde ta marrë në dorë, do të zbuloj çfarë ka ndodhë. Ushton drini, shtohet dreka, të kujton për jetë leka. Kërset pushka, gëzohet trimi, së të haron për jetë nga jemi. Je hon kënga, buqet buria, kur në jetë së të haron rrimi. Plejada e djemve të Brukselit, plejada e djemve të vitit 1981, ishte brezi i sakrifikuar për Kosovën dhe për Lirinë. Shërbimet sekrete serbe në atë kohë vranë njëri pas tjetrit ajkën e inteligjencës dhe veprimtarisë shqiptare. Ata vranë Vebi Ibrahimin, Jusuf Gërvalën, Kadri Zekën, Bardosh Gërvalën, Enver Hadrin dhe më pastaj Musa Hotin. Këta njerëz bajtën gjallë aktivitetin e lëvizjes kombëtare në Kosovë dhe në diasporë. Musa Hoti u varros në Kosovën e tij të zemrës. Ai u mbulua me dheun për të cilin kishte luftuar gjithë jetën e tij. Ai derdhi gjakun për atë dhe që kishte derdhur aq shumë djersë. Musa u përcolli shoqëruar nga njerëzit e idealit, nga miqt, shokët, familjarët, por dhe nga ata të panjohur, të cilët ja u kishin ndjerë krismën plumbave të tij kundër LDB-s atje në Bruksel. Musa Hoti është nderuar nga njerëzit e thjeshtë, nga njerëzit e ndershëm. Ai nuk e zhgënjeu kur shoqërinë, njerëzin. Ai nuk i shkeli kur idealet e tij dhe idealet e kombit të tij. Mirënjohjen njerëzit ja thanë ndërsy, por dhe ata që nuk kanë mundur t'ia thonë ndërsy, ja thanë me zemër. Ai nuk zhgënjeu askënd. Kur, bile as ditën që mbylli syt dhe mori me vete enigmën e vdekjes së tij. Musa Hoti e deshi Shqipërinë, e deshi Kosovën. Ai ishte njeri me zemër ardhur dhe shpirt kastrioti. Fjalët e tij zbardhin shpirtin e Dardanit dhe shpirtin e shqiptarisë. Mirënjohje të përjetshme për Ivatanin e Arbër. I lehtë të qoftë dheu i mundëvut. Lavdi.